në gjendje të rënduar, dërgohet me urgjencë tek infektivi deputeti shqiptar. Gjendja e deputetit Adriatik Alimadhi është rënduar, mësohet se ai është dërguar para pak minutash në spitalin infektiv, pasi gjendja e tij shëndetësore është rënduar. Rikujtojmë se ditën e sotme ai reagoi publikisht duke pranuar se është infektuar me COVID-19. Alimadhi tha se në datën 24 mars, 3 ditë më parë, ka marrë përgjigjen e testit që e nxori pozitiv me COVID-19. Alimadhi pohoi se është infektuar dhe bashkëshortja e tij nga koronavirusi.